i ftuar në studio. Është ciklist i shquar, ka qenë disa herë i shkampion Shqipërie, ka qenë kampion Ballkani, e të tjera e të tjera. Ju lutem mirëprisni Ylber Sefa. I wanna ride my bicycle, I wanna ride my bike. I want to ride my bicycle, I want to ride my bike. I want to ride my bicycle, I want to ride my bike. I wanna ride my bicycle, I wanna ride my bike. Rastile me biciklet, e këndon Freddie Mercury. E ka pas kënduar se ka vdek në 90 e canë, 91, 92. Ashtë kjo bugë që unë e kam dëgjuar disa herë. E ke dëgjuar disa herë? Madje, sot më është dediguar dhe një këngë nga një këngëtar shqiptar. Që nga kush? Nga Pierre Noshi. Okej, si është kënga? Po, e mbaj mend, është Pierre Noshi Ylber Sefa Song, që është më është dediguar tamam këngë si kampion Shqipërie. Pierre Noshi është Pieri kitaristi? Po. E kam pas në shkollë Pierin, 4 vjetë. Tamam, po. E kam shok. Okej, tani, Ylber, si ciklist je, na thuaj të vërtetën, këtu në sytë, po të dëgjojnë gjithë shqiptarë. Ke parë njerë fantazma? Jo, kur. E kam një gjithë mund? Jo, sincerisht. Nuk egzistojnë fantazma, si ti shosh. Si nuk egzistojnë? A, po, kam pa disa, po, ke drejt për te. Dhe këto loj fantazma është... Para po s'ke parë të shqeshke, jo, vërtetë atë ato që të hanërë. A, jo, nga ato që të hanë, jo, po fantazma këshu kam pa, janë politikë. Good start, janë në politikë. Sovjetiku i motrës, dhe gjohë mërë. E dalë, 6 herë jeshtë kampion i vëndit. 6 herë jeshtë kampion Shqipërie. Si fillim, mos u ngopsh një. 6 herë, mos u ngopsh. E dyta, ta shqipë, se nuk merë më pjesë në kampionat? Apo nga që u ngopesh, dole 6 herë jeshtë kampion? Jo, arsyja jo se u ngopa, po janë probleme që ndodhin në federatën e ciklizmit. Probleme që ndodhin në federatën e ciklizmit? Po, dhe më thonë, që ti bish kur, dhe më thonë, federata e ciklizmit është privatizuar, është këthyër në biznes personal. është privatizuar, më falje, kënë mënyrë figurative, se federatat nuk mund privatizohen, janë... Dhe më thonë, nuk mund privatizohet, po njërzi që administrojnë federatën e kanë privatizuar, sa që sot, në thojza, ata e kanë si biznes personal, dhe mu më kanë përjashtu nga kjo federatë, më kanë përjashtu nga ciklizmi. Të kam përjashtuar, ke dalë 6 herë kampion Shqipërie, të kam përjashtuar nga ciklizmi? 6 herë kampion Shqipërie në disiplinën e rrugës, 5 herë kampion Shqipërie në disiplinën kronometer, edhe një vit kampion Ballkani, plus garat fituara pothuajse në gjithë Europën, duke vajtur në Turqi, deri në Iran, edhe Europën, si që thashë. Ke garuar dhe në Iran? Po, dhe në Iran. Asa ty s'ke par fantazma, sa të këto të linje të... Jo, sepse fantazmet që janë këtu nuk vinin atje. A, duktoj, më falë të shi. Gjdo me thënë, 6 herë kampion Shqipërie në disiplinën e rrugës, edhe 5 herë në disiplinën, si ishte... Disiplinën në kronometer, po. Do me thënë, 11 herë kampion Shqipërie? Jo, janë 2 disiplina ndryshme, kupton? Po pra, po 2 disiplinës, do me thënë... Si të dalësh, 6 herë kampion në 100 në notë edhe 6 herë kampion në 400. Fix, dhe më dhënë, po... Dhe një 11 herë kampion. Quhet ciklizëm, po janë disiplina ndryshme. Ciklizmi rrugës është që nisën ciklistat grup, që bën një gajnë 150 km të zemë. 150 km? Po, ndërsa... Falë, rinë 150 km, mi bëjmë, 150 km i bje që nga Tirana deri në... Jo, kjo është diçka normale, se unë kam bëhë dhe... Deri sa kalon të pelenën. Unë kam bëhë dhe i në 250 gara. Ke bërde 250 km mbi shalë? Po. Dhe më thonë... Falë, të pjës të ashtë... Po thush gati Tiran-Prishtin. Një sekund, prit, prit. Tiran-Prishtin e ke bërë me bicikletë. Po. Mbi shalë në bicikletët. Po. Më thuajtë vërtetën dhe... Më thua merë për tesë për pjës. Pra ndaj të lojtë zëri se rigiditën këshu mbi shalë? Jo, s'ka lidhje. Nuk ka lidhje. E ke vetë nga natyra. Po, po, nga natyra. Ok, nërë se me ndova se... E ke parë shkuri shala, shtrëngua që njëri u... Jo, po, edhe qojmi nga shala, nuk ose... Edhe qojsh në njërë, dhe të vizëri në vetë, e? Po. Ok, më falë. Do me thënë, ta kam përjashtuar tashin nga federata. Po. Nuk e kuptoj arsyen, por... Mësë është qështje lekësh... Sa lek merë kur delë, kur fiton kështë në kampion Shqipërie? Po, ti ishte që është e lekësh... Sa lek e mardje? Bërë milioner që ke dalë 6 herë kampion Shqipërie? Ja, pra, këte doja të thoja që ti ishte që është e lekësh, okej, jam dakord, po s'ka marrë as lek. Dhe më thonë... Në shkuptim s'ka marrë lek? Dhe më thonë, gjdo vit që unë kam hypër në podium, unë zarfin që na e kam dhënë në podium ka qenë bosh. Në numër logarije, numër logaris minus,
Dhe në fund, përjashtohem nga ciklizmi, dhe më thonë, këtu nuk po kuptoj diçka, kush është arsyeja se... S'po kuptoj unë diçka. Hypen në podiumi pari, që merë atë të arit, ku t'i gjumë, medaljen. Dhe t'japin një zarf bosh. Po. Herën e parë. Aty thuhet çmimi i vendit parë, por ndërkohë zarfi ish bosh. Bosh, mërenda. E kështu ta dhanë herën e parë, bosh. Dhe vajte prap vitin tjetër, dole prap i pari, hype i pari në podium dhe të dhanë prap një zarf bosh. Dhe vajte prap vitin e tretë, dole prap i pari dhe dhanë prap një zarf bosh. Më fal. Vitin e tretë mrapas nuk më dhanë zarfin fare pastaj. Më dhanë vetëm atë kupën. Bosh i nike, ë? Ose kuptoj. Kur t'ja, un shiko, un po të vi një muaj në punë, të më japin një zarf bosh kur marr rrogën, nuk vi më muajin tjetër. Po pa më dhe lek. Po tash ai pasioni për sportin nuk po. Po dhe humor kam pasion për aktrimin e për humorin e për emisionin tim sa të duash, më me shpirt se e bëj, domethënë jam gati të vras fëmijët e mi për këtë punë. Kuptoj, po. Se s'kam fëmijë, kupton? Po po më dhan zarf bosh ka një problem më madh, nuk e kuptoj se ke vajtur 6 vjetëresh me zarf bosh. Kam vajtur sepse un garoj në Belgjik, merrem me sportin e ciklizmit në Belgjik dhe kam domethënë gara e ciklizmit e kampionit, domethënë kampionatit kombëtar për çdo ciklist është e rëndësishëm. Dhe unë për këtë arsye kam marrë, domethënë që unë fitoj titullin kampion, që unë të marr domethënë flamurin e ekip e shtetit ku jam, që vendoset tek fanella e ekipit. Domethënë për ciklista kjo është e rëndësishëm. Plus që nëse ti del kampion, merr pikë nga Federata Botërore e Ciklizmit. Dhe unë ky ka qenë synimi im që kam marr çdo vit, edhe pse ata nuk më kanë dhënë një çmim. Por realisht i takon një çmim një ciklisti, si të parë, dytë, tretë. Dhe besoj dhe ata veni parë dhe veni dytë, i dytë dhe i tretë, dhe ata s'kan marë. Më kupton? Dhe më vjen keshë edhe pra ata ciklista, dhe më thonë që kanë njëtën situacion, dhe më thonë që dhe ata shfrytëzohen. Kupton? Më the, janë, aty, jemi bashkëvujtë, si të thumë. Si më the aty mbrapa që garën e fundit, që do shpallesh e për të 7 kampion Shqipërie, ishe shkëputur gjabë për para, dhe papritur vinë dy ciklista që në kronometër ti ke mundur nga 10 minuta, nga 6 minuta, sa më the dhe të morën nga vit, nishe dole i tretit. E shumë e vërtet, këtë vit... Nga i sero pak më shumë për publikun. Po, këtë vit u zhvillu kampionati i kombëtar në zonën e Bilshit, edhe të shtunën është organizu kronometri individual. Në më thonë, kronometri individual nisën qiktista tek e tek. Niset i pari... Trasha, që ka gjithë dim. Nisesh e matë me kohë... Po, niset i pari, pas 2 minutash, niset i dyti e këshu me rrasë. Me kohë, ti dole shumë minuta për para këtyre. Unë u shpalla kampion dhe vendit të dytë i kam marrë 4 minuta. Vendit të tretë i kam marrë 6 minuta. Pra, vendin në dytë, a ju nisë 2 minuta para meje, ndërko që i kam marrë 4. Unë e kam kap dhe i kam hikë. Kupton? Me kuptoj. Ndërsa të nesmen kër u zhvillu gara rrugës, filloj gara, bëm gjirë në parë, kemi pas për të bo 6 gjiro. 6 gjiro. Bëm gjirë në parë gjithë në grupë, gjirë në dytë unë jam shkëput. Falë tashim me këto gjiro. Gjiro e ke laps, si që e po, rotullime, se gjiro që shkëta, duke që ku dilin për gjiro. Jo, në atë kuptim, por gara ku u zhvillu në zonën e liqinet e dymrajes në Belsh, një gjiro ka qenë 25 km. Dhe ne kemi pas për... 6 gjiro i bie 150 km pak a shumë, po. Dhe bëm gjirë në parë, në grupë, gjirë në dytë, sa kena njës gjirë në dytë, unë jam shkëput. Kam hikë nga grupi. Edhe gjatë kohës, unë po ju merë hja kohë aty në 20 sekonda, 25, 1 minut, 1 minut 20 sekonda vajta. Edhe arrita të bëj 3 gjiro, gjirën e 4, e përfundova gjirën e 5, sa filova gjirën e 5, ciklistat që ishin shkëput ose që ngelen nga grupi, u shfaqen diku tek 5 km që i funit, u shfaqen pas meje. Po si erdhët ju? Se unë kam foto, video, fakte që ata kanë ngel në malore. Ti, në gjune ciklizmi, ti nëse ngel nga grupi, ti s'ke shansë ta kapësh grupin ma. Ngel është mbrapa. Po ngel, do më thonë, nuk ke fuqi ta ndjekësh grupin. Pra ti ngel. Dhe se kap do të më grupin. Ndërkohë që unë po ju merja ko atyne. Ti, po vazhdoj e shkëputeshe. Po, do më thonë po merësha distancë, kupton? Kupton. Po filloj e distancën midis vetës dhe këtyre. Po, dhe duke përfundu gjirën e 5, këto dy ciklistat shfaqen pas meje. Edhe, po si erdhe të kënani, mua bet, që edhe nuk u përgjigjen. Vazhdu më garen, diku 2
kilometrin e fundit ka ardhur një gjyqtar nga federata dhe ka thënë gjira e 6 është anullu. Për arsye sepse ata e dinin që unë do shkëputesha prap, edhe e kanë eliminuar gjirën e 6 dhe gjirën e 5 thanë jeni direkt për finish. Po ata kishin pushu, ishin qef, anej mi i pylla, ku diun, se qa ka ndodhë. Dhe kanë ardhë, dhe më thonë, 2 km e funit, ata kanë bo sprint, sepse sa po e kishin fillu. Edhe këshu u rëndita i treti. Falde njërë ta rikapituliamo. Po. Keni pas për të bërë një garë me 6 gjiro, që i vjen kësaj gotës 6 erë për dalë, dhe më thonë. Fix. Dhe del gjyqtari, po, thot që gjiro a 6 nuk do bëhet. Nuk do bëhet. Dhe më thonë, më falë. Arsyja... Nuk marve shumë nga ciklizmi, por, është e drejtë të themi që për, në qofë, në, marim ekuivalent një ndeshje futbolli, po. Si të gjyqtari, për shembull, shiko, minutë 79 do e mbyllim ndeshjen. Do e lëm 90 minuta. Se kështu dua unë. Kjo ka ndodhur. Fikse e njëjta gjë. Çfarë këtu? Si mund të ndodhin këto? Po sepse këto gjëra bëhen si t'ja shkrepin kokë presidentit federatës, Skënderan Gjakut. Po më fal, presidenti u tha që nuk do bëhet kjo apo po, gjyqtari. Po, ai e ka dhënë urdhin se vjen dyshim. Se po, nëse nuk e atë tha gjyqtari që po pra gjyqtari është udhëzuar nga presidenti. Gjyqtari mund të ketë qenë i dehur. Po ta, tani ata staf janë tash i nëse e bën dikush një veprim. Falem fjalën nuk mund të akuzosh si e kishte Skënderan Gjaku, presidenti i Federatës së Turizmit, nuk mund të akuzosh presidentin se mund po ka qenë gjyqtari dhe po, presidenti zdoruaj gjyqtarët. Tani shiko pak, çdo gjë organizohet nga federata. Qoft kush qoft, je staf i federatës dhe çdo lloj veprimi që ndodhi, fajti bie federatës sepse ti je organizator, ti duhet kujdesesh që për mbarvajtjen e garës. Kupton? Dhe një fakt që un kam ardhur tek zona ku do bëj gara dhe familjarët e mi njerëzi që unë i kisha adresuar, që të vinin te gara për të vëzhgu garën edhe me kamerë, me, nuk janë lënë që të futen brenda zonës garës. Pse? Veçanërisht familjarët e mi. Për arsye që unë, dhe më thonë, ata kanë planifiku garën që ta manipulojnë, dhe janë, nuk janë lënë që të futen qëllimisht që unë mos të kem fakte. Po prapë unë kam fakte. Më falë një sekundë, Ilber. Pse me ndonë, ose qëfar... Nuk e kuptoj, pse duhet ta ketë këtë, ti ke dalë 6 herë kampion Shqipërie dhe gjatë këtyre, më falë, një sekundë ta mbaroj. Dhe gjatë këtyre që kove që ke dalë kampion Shqipërie, ke dalë dhe kampion Ballkani. Po. Ke marrë pjesën evropian dhe ke dalë i 25-ti. Ishin, sa ishin 200 e ca ciklista? 202 ciklista kanë qenë. Pse, qa ka federata me ty, qa kanë këta ciklistat me ty? Pse... Sinqerisht nuk arrit do të ta kuptoj. Jo, se sinqerisht po e kuptoj dhe unë, aje ciklisti më i mirë, i bjetë jesh më i mirë, po ke dalë 6 vjetë rjesh kampion Shqipërie, është thjesht një ekip futbolli që merr 6 vjet rresht kampionatin shqiptar dhe të dënoi federata kot, thotë jo nuk do shkosh në Champions League. Unë sinqerisht jam shumë i zgënjur edhe nuk arrit dot ta kuptoj arsyen pse federata ka marrë një vendim që nuk më lejonte të merrja pjesë në turin e Shqipërisë, domethënë personalisht presidenti nuk më ka leju që të marrë pjesë në turin e Shqipërisë. Arsyeja, jo po nuk e lejon rregulloria, po unë e di rregulloren sepse unë bëj gara në Belgjik, gara që organizohen nga Federata Botërore, jo nga ti. Pra ti nuk mund të krijosh një rregullore mbi Federatën Botërore. Jo. Nuk e krijon dot. Dhe unë kam dashur të marr pjesë në turin e Shqipërisë me ekipin belg, ky nuk më ka leju. Edhe okay, për mos ta zhgënjy ekipin kombëtar, erdha me marr pjesë me ekipin kombëtar. Në kampionat europian, jam kampion aktual, në kampionat europian nuk më ka seleksionu me ekipin kombëtar, në kampionat balkanik në Greqi nuk më ka seleksionu me ekipin kombëtar, në turin e Kosovës nuk më ka marrë me ekipin kombëtar, edhe disa ture që më premtoj do shkojmë dhe i kanceloj, dhe më thonë nuk shkun, dhe sot unë jam i përjashtum nga qiktizmi shqiptar, pa arsye, edhe pse jam kampioni në fuqi, dhe nëse më lejohet... Po të lejohet, të lejohet. Këtu kam uniformat, po? Dhe më thonë që e vërtetojnë që unë jam kampion Shqipërie. Kjo është uniforma e ekipit belg, që unë kam garu 4 vjetë, është po? Një ekip profesionistësh, me flamur Shqipërisë, po? Dhe këtu është firma Dolcini, është firma që prodhon rrobat e ciklizmit. Dhe këtu më vjen, nuk e di se si mund ta shpjegoj, se kam edhe një fakt tjetër, nëse
Me lejohet. Po të lejohet, lejohet, nuk të lejohet vetëm të zhvishesh në skenë. Jo. Nuk të lejohet, vetëm në zhvishesh. Tani, kjo është një foto e ekipit kombëtar. Po, jeni rishtuar që nga mi gjatë dhe mi shkurtri. Jo, si pas numrave, se e kemi numrin pas në brunë. Sa të disim si që jeni nga mi gjatë dhe mi shkurtri. Ta ndodhur rastësi. Dhe kjo është ekipi kombëtar që ne kemi qenë në turin e Kosovës. Po? Dhe ciklistat janë të kompletuar me të njëjtën uniform. Dhe këtë uniform i kam bërë unë me kompaninë që është në Belgjikë. Dhe unë kam paguajt... Kjo kompania Dolcini, është në Belgjikë. Është në Belgjikë. Okej, okay, që... se do e prisim se mos ishte reklamë, mos ishte kompania. Jo, jo, s'ka lidhje. Dhe kjo kompani ka bërë rrobat e ekipit tim në Belgjikë. Dhe unë kam kontaktuar me ta për të bërë uniformën e ekipit kombëtar. Dhe unë e kam bërë dhe e kam paguajt me lekët e mia që unë kam faturat. Kam shpenzu 3.020 euro për të kompletu ekipin kombëtar, sepse nuk mbaj mend që ekipi kombëtar të ketë një uniform të rregullt. I ke paguar vetë nga xhepi jot? Po. Sigurisht. Sinqerisht. Kjo meriton një dorë tortike për zotën e madh. Dhe këtë gjë, megjithatë duke shikë si tip kurnaci, se mbaj nuk jam. Te, jo, po 3.020. Njëri euro bllokoso 3.000. 3.000. Po 3.000, 3.000, 3.000 në net e 200 cent. 3.000 euro. 3.020. Un flas me fakte, kuptoj, domethënë çfarë më ka ardhur, domethënë fatura me përpikmëri, nuk du as të shtoj as të heq. Më kupton? Po mund ta kishë rumbulla kos 3000. Okej, okay, 3000 euro. 3000 euro kam paguajt për të kompletuar ekipin kombëtar dhe e kam bë me zemër, e kam bë me kënaqësi më të madhe. Më fal një sekond, nëse un ftoj gjithë ekipin kombëtar të ciklizmit sot. Po. Kan të gjithë të njëjtin mendim që keti për veten që ti je ciklisti më i mirë nga të gjithë, po ti pyes. Po, patjetër. Përveç këta dy që the që u fshehen dhe i sollën dhe të morën kampionatin. Më mirë me ia që dha ata e kanë këtë mendim. Madje me anë të disa shokëve, a kupton se unë nuk kam kontakte me ta, me anë të disa shokëve që jo është bërë pyetja aty ne, ata vetë kanë thonë që s'ka ciklisti Ylberi. Madje do të shtojë edhe diçka. Në Shqipëri. Në Shqipëri, po. Në Shqipëri, se në botë po, kam po, flasim, ne jemi në Shqipëri këtu, kupton? Dhe madje edhe diçka, aktor si Albano, po për mua e kam për gjithë botën. Madje edhe diçka, këtë gjë e ka thënë dhe presidenti vet para ca kohësh. Ky presidenti që ka prezantuar ka thënë njësoj kështu që ka thënë që dikur thoshte që ciklist si Ylber Sefa një herë në 100 vjet i vjen në Shqipëri. Po, e di mund të mund ta ketë thënë një 100 vjet. Po. Se sa vjet ka ciklizmi në Shqipëri? Po deri në 1924. Është 1924 që po një 100 vjet, domethënë se 100 vjet ka prandaj. Po. Dhe diçka tjetër, këtu kam foton e një ciklisti që në kronë... Që përshtyni tjetër nga mrapa? Jo, jo, a i thjesht po qëndronë, po e mbanë, sepse është në nisje. Dhe... Këj qiktisti, dhe më thonë, ka dalë, nuk e majmen mirë, oj dyti, oj treti në kampionat kombëtar. Po. Dhe ka vajtur në kampionat balkanik, para me e, që unë dola kampion Shqipërie në kronometer. Kupton, dhe më thonë, qaloj... Menaxhimi bën federata që ai ka dërguar dikë që nuk është aq i mirë sa ty në kampionat ballkanik. Dhe ky në kampionat ballkanik ka dal i teti. Ndërkohë që ti dole kampion kur vaj. Ndërkohë që un dola kampion këtu në Shqipëri, por dal dhe kampion ballkanik. Edhe kampion ballkanik që u zhvillu në 2019. Problemi jot më shumë që nga mos merrim me ciklistët e tjerë. Jo, jo, me un thash ciklistët vjen keq për ta sepse janë bashkëvujtës me e mi ose un me ta, jemi bashkëvojtës. Për shkak të keq menaxhimit. Keq menaxhimit, s'kan materiale, edhe tek pjesa e stërvitjes sepse un u besoj të stërvitesh në minus 5, minus 10 është tortur. Pra, un ja besoj këtyne. Kupton? Po nuk e di se sa ma besojnë ata mu. Dhe po shfrytëzohen nga federata dhe s'po marrin as i gjë. Ylber. Kupton? Tani ke dal 6 vjet kampion Shqipërie. Po. Dhe njëherë kampion Ballkani. Ke marrë dhe pjesën e Evropian. Domethënë një sportist i dalluar, le të themi. Po. Sepse ke faktet, to unë e di që ju s'meni medalje, meni keni këto fanella. Po. Kemi, ja kam edhe këtë që është edhe kjo është fanel një vit më mbrapa, pas këti viti. Po? Dhe më thonë edhe këtu po kampion Shqipërie. Kam edhe këtë tjetërën që një vit më pas prap kampion Shqipërie. Po, po, thjesht rjesht kampion Shqipërie, apo jo? Po, thjesht një dizajn tjetër dhe ekip tjetër, ekipi po. Vetra po. Ndërsa këtu kam fanelën e ekipit, fanelën e kampionit Balkanit. Po. Do me thënë, tani,
ke dalur 6 herë kampion Shqipërie, 1 herë kampion Ballkani, ke marrë dhe pjesë evropiane nga 202 veta. 202 veta ke dali 25 i bie që sportisti dalluar. Gjithë sportistët dalluar, për shembull Leo Messi, Cristiano Ronaldo, që është sportist dalluar, ka pasur mbi 50 dashnore në jetë. Disa prej cilave kanë qenë këto Irina Shayke, këto nga më të bukura në botë. Ti të ka ecur kështu sporti, të ka sjellë shumë femra? Nuk e kam bërë sportin për këtë arsye. Po jo, asa ai s'e ka bërë për atë arsye, ishte. Okej, çdo janosh me ëndra për të bërë gola, po je si shumë me femra. Çdo karrierë ka ato sukseset e veta. Ti ça si të ka ecur me femrat? Tani nuk du të hy tek pjesa private. Se, më kupton? Po private. Aktualisht jo. Aktualisht jo. Jo. Se. Po sepse jam në lvizje. Se me bicikletën. Jo, jam në lvizje sa në Shqipëri sa në Belgjikë. E kuptoj. Më fal. Në qoftë se sa kushton bicikleta më e shtrenjtë në botë, më e mirë, një bicikletë që e ke ëndër, domethënë ta kesh. Nga këta që kanë këta kampion të botës, nuk e di. Ndodh që shkon deri 20 deri 25000 euro një bicikletë. Kaq? Po tash bën gjuna 1 milion euro, këto më të mira, to absolut. Jo, pas nuk shkon, po tani llogaritë, një biçiklet dhe 25000 euro dhe në ekip ke 20 ciklista, llogaritë 20 ciklista për 25000 euro një. Pa, jo, e kam në sensin personal. Kush është prodhuesi më i mirë i biçikletave në botë? Është Italia, Belgjika, Franca, Amerika. Jo, një firmë. Ah, një firmë. Firma marka Specializet. Specializet, tashi, në qofse thot ky inxhinieri më i mirë i Specializetit, thot Ylber, do bëj një biciklet për ty, vetë artizanale me ekipin tim dhe do ta bëjmë të gjithën prej floriri dhe prej karboni, kështu që të jetë bicikleta më e shënjë historinë e njerëzimit. Do zgjidhje këtë apo do zgjidhje të kaloj një javë me Kim Kardashian? Asnjëra. Si asnjëra? Asnjëra, sepse unë kam bicikletën me për masat e trupit që ma ka bërë kompania që kam dashur unë. Po mirë, më do ta bënin këta që dhe... janë në botë me ekipin më të mirë në botë dhe prej Floriri. jo, i qëndroj kësaj, asë njërë. Ke bicikletën ke për masat e tua, po Kimi së është për masat e tua. Jo, asa jo, jo. Masat e tjera. Sepse ajo i kalon për masat është shumë... është qa, qa është? është shumë exageruar. Ma është të keqen gocën, po. Është fare kjo. Tani, te, garon për një ekip belgë, po. Aty të trajtojnë më mirë se të trajtojnë këtu në Shqipëri të paktën? Sinqerisht po. Më kanë trajtu aq mirë edhe pse kam qenë një huaj, sa që ky ekipi vetra po, më fal, ekipi Torteleto kanë arrit që edhe syzet mi kanë bërë me flamur shqiptar. Dhe më thonë të personalizuara. Kaq respekt kanë, kaq high regard mbajnë sa që çdo gjë ta bëjnë të personalizuar. Fik, sepse un kam qenë i vetmi kampion tek ai ekip për 4 vjet. Dhe më thonë 4 vjet radhazi ai ekip ka pas një kampion dhe ka pas pik nga Federata Botërore prej meje. Dhe të kesh statusin kampion në Belgjikë është diçka e madhe. Ktu të kesh statusin kampion, këtu përjashtohesh nga ciklizmi. E kuptoj. Kjo që të ka ndodhur ty është një problem, është një shqetësim edhe më beson nuk ndodh vetëm në ciklizëm, ndodh në shumë sporte. E vërtet. Përpara disa javësh kishim një goc që doli kampione e Evropës në shah. Po, e kam parë intervistën. Atë gocën e vogël. Po. Që e jashtëzakonshme, doli kampione e Evropës në shah dhe nuk ishte në sallkut stërvitej. Shumë e vërtet. Asim lloj mirënjohje nga askush. Dhe ja ti saj më tha që dhe biletat e udhëtimeve paguante vetë të bijës. Po, e vërtet. Dhe kurset ja paguan dhe vetë. E kupton, nuk ka, është sporti në Shqipëri, është mjerim, në përgjithësi. Ka marrë pak prioritet futbolit, që me që futëm në Evropian, po, na pa zoti, dhe rëram me Kroacin, Spanjën dhe Italinë, dhe do vemi aty si njësha. Është mjerim, është mjerim, sepse sportet federatat më sakt në Shqipëri managjohen nga njerëz të paditur. Jo, gjithmonë. Më beso. Jo, po mirë, të besoj në rastin e veçanërisht pjesa e ciklizmit. Pjesa e ciklizmit. Po marr fjalën tënde se nuk e njoh presidentin në fjalë. Dëgjoj. Ta përmbledhim me dy fjalë. Po. Ke dalur 6 herë kampion Shqipërie, 7 herë sipas teje, po herën e fundit ta bërën me hile, sepse nxorën njerëz nga pemët me makina dhe ti ke fakte për këto. Dhe unë i pash faktet më ke dërguar në WhatsApp. Ti je ciklisti më i mirë që kemi pasur një herë ever. Ka dalë një herë njerëj 6 herë kampion Shqipërie. Në kohën e demokracisë, po, këto 35 vjetet e fundit. Në ciklisti më i mirë që kemi pas këto 30 vjetet e fundit. Po. Dhe siç ka thënë presidenti vet, ke thënë ti, ciklisti Ylber Sefa vjen një herë në 100 vjet. Po. Dhe të kanë përjashtuar nga ciklizmi, kanë përjashtuar nga ciklizmi ciklistin më të mirë që kemi. Po. Për arsye që vetëm ai i di. Kjo është e tmerrshme. Absurditet. Të gjithë suportin tonë në emision, unë të falenderoj shumë që erdhe, sepse erdhe që nga Belgjika, që ta dini të gjithë. Ylberi, një sekondë.
Një sekond, gjoni më këtu. Ylberi, për i them publikut, më kontaktoj në Instagram, më tha që ju ka thënë të gjitha emisioneve investigative të shojnë qështjem, dhe askujt nuk i ka plasur trapi. Askujt ma ka apë derën, sincerisht, je i vetë. Ja ka lënë mesajet sin, dhe unë e mirëprita me shumë dashuri, po i sjarova unë jam emision satirik, nuk mund të bëjmë kaq këshu. Këshu që dhe njëherë, ka ardhur të dini, ka ardhur të mërkurë nga Belgjika, u takuam të ejnëten, registruam emisionin dhe sot të premde në mbrëmje, ju për e shikni. Ky njeri është emigrant në Belgjik, garon për një ekip belg, nderon ekipin belg, i jep çmime dhe pik ekipit belg nga garat e tia, dhe ne që e kishim këtu në Shqipëri, nuk dinim ta mbanim. Këtu jemi katandisur. Unë nuk e di kush e ka fajin për këtë punë. Doja të shkoja vetëm diçka nëse më lejohet. Ta mbaroj. Në qoftë se ka fajin presidenti federatës, si kishte emrin? Skënder Anxhaku. Skënder Anxhaku. Në qoftë se ke fajin ti dhe ke ndonjë gjë personale me Ylberin dhe ke mbasi ke thënë vetë që 1 në 100 vjet dinzi ky, turp të vi. Unë nuk e di fare, se kam i dengushi. Turp të vi, në qoftë se ke ti fajin. Në qoftë se ka organe që janë mbi këtë tipin, Skënder Anxhaku. Organe ligjvënëse, ligjbatuese, nuk e di, Komiteti Olimpik, Ministri e Sporte, nuk e di, shikojeni pak si çështje se shturpi më i madh, kemi sportistë dalluar, 6 vjet rish kampion vendi, një herë kampion Ballkani, kampionat evropian del në top 10 dhe ta zhdukim nga vendi me zor, ju qofshi domethën. Doja thoja diçka, unë me origjinë jam nga Kuksi dhe fiks në 2019-ën kur unë dola kampion Ballkani, Edi Rama i etiketoi kuksianët si njerëz barbar. Edhe doja të thoja që unë jam një ndër ato barbarët që të kam djerë fashe bardë në sytë botës, sepse kampionatin balkanike kam fitu në mes të Serbisë. Dhe do doja që ndoshta t'i dërgoj një mesaj që ta shikoj e pak qeshtjen e sportit, të gjitha sportet, po veçanërisht federatën, sepse... E ke fituar kampionatin balkanik me flamurin e Shqipërisë në mes të Serbisë. Po. Nuk e di. Ylber, falenderoj me shpirt, edhe ty. Mora udhëtimin nga Belgjika të vish në studion time. Falenderoj sinqerisht, ishte një kënaqësi absolute që ishe në studio. Ishte një kënaqësi të kemi kampiona dhe njerëz që kanë bërë gjëra të jashtëzakonshme për vendin. Un kam 15 vjet që punoj televizion dhe nuk kam bërë dot asa 10 asaj që ke bërë ti për Shqipërinë. Falenderoj me shpirt. Falenderoj edhe ty. Ylber, para se të mbyllim të show për sonte, kam dy fjalë, e dini vetë për kë. Më të prita të hënën, më thënënën, të prita të martën, më thetë të targën, të prita të ejten, më thejo nuk vijë. Ja ku dola të premte me lodi në sy. Pas të këndoj për ty, o grit, o dashuri. He, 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 yeah. Mos më lë në ajë. Sepse my sex is on fire.
mosu jaftë, mogu, si kam mosu. O grita jonë, moj grita jonë, o grita jonë, moj në vale. O grita jonë në vale, ose na grise moj fustanine. O menga dalë, moj menga dalë, o menga dalë, moj vale. Kur do vis, o moj kur do vis, o kur...